E prisin këtë zbulim, po themi, dhe publikim të bujshëm tashmë të prokurorisë, të strukturës posaçme antikorrupsion dhe krimit të organizuar, por edhe në bashkëpunim me antimafien italiane? Po. E prisin? Po. Dhe ndoshta duhet presim edhe më shumë. Arsyeja pse unë po e prisja, ndoshta jo me emrat konkret, me emrat konkret edhe flasim gjatë bisedës sonë. Po? Mos harrojmë, puna e mirë e organeve ligjzbatuese, të themi, ka filluar të rikthehemi pak që në pas 2021-shit. Dhe e gjitha kjo vjen fal dekodimit ose çkodimit të komunikimeve Sky. Dhe që është, të themi, një platformë e zhbërthyer nga organet ligjzbatuese në Paris edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe aty është parë e gjithë bota kriminale të jetë e ditur dhe mbi të gjitha e vërtetuar për prokurorët, për gjykatësit dhe të gjithë zinxhirin e sistemeve të drejtësisë. Sigurisht që këto komunikime këtu do të preknin edhe Shqipërinë. Kjo dhe për faktin e vetëm sepse grupet shqiptare në vendet të caktuara në Europë apo dhe ku është burimi i lëndës narkotike në Amerikën Latine, tashmë janë bërë prezent, tashmë kanë rolin e tyre dhe janë ndikues. Por ajo që unë doja të thoja, që ne të paktën në këtë bisedë bashkarisht ta marrim me rezerva, sepse unë shoh që shqiptarët kanë një kompleks të fort inferioriteti. Ne përpiqemi të themi të parët, ne përpiqemi të themi që jemi vetëm ne. Kjo ndodh edhe me krimin e organizuar. Në qoftë se ne do ta shohim vetëm në aspektin shqiptar, sigurisht që bën habi, bën çudi, sepse është një vend i vogël i cili ka prodhuar në raport me popullsinë e vet një numër të lartë të kriminalitetit. Po ashtu është një popull që për fat të keq në gjithë historinë time apo në të çdo histori që merrem duke punuar, për fat të keq më rezulton që ka një inkriminim të shoqërisë gati deri në qelis. Por E pritu, se nuk mund të kalojë thjesht kjo. Një inkriminim të shoqërisë deri në qelizë. Po. Ne jemi shoqëri inkriminuar? Për fat të keq, po. Kjo është deklaratë shumë e rëndë. Ti e the edhe në fillim, the se the ande nga fundi, na trondite. Por më lejo të them fakte dhe prova ose histori me të cilat jam përballur, ku nuk e gjen në asnjë vend tjetër, qoftë edhe të Ballkanit. Në këtë vendin ton këtu ka nëna, ka dhe gra, të cilët çojnë burrat e tyre, çojnë fëmijët e tyre në emër të paras për të punuar apo në emër të një luksi për të punuar në të ashtuquajtura shtëpi bari. Nënat. Dal, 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 se do thënë kjo po më trondit. Do thënë kjo është e vërteta. Që çojnë fëmijët dhe burrat e tyre, sidomos fëmijët. Do thënë kjo është më e rëndë. Edhe burrat i çojnë të punojnë në një shtet të huaj për shtëpi bari. Do thënë nuk i thon puno në Shqipëri, puno, mund të punoj edhe në emigracion, një punë të ndershme. Po më thuaj, Jolandi, kush është morali që kemi ne? Cilat janë vlerat e shoqërisë tonë? Kush vlen sot aktualisht? Çfarë çuam ne në parlament? Kush është personi apo qoftë vajza apo djali që është i vlerësuar në shoqërinë tonë? Kjo është shumë shumë drejtë. Kush është i respektuar sot? Ai që punon? Ai që jeton me integritet? Apo persona të cilat kanë një biznes, quhen të suksesshëm dhe ajo që e shoqëron zhargonin e komunikimit është i zoti dhe ja ka dalë. Po si funksionon kjo nëna pastaj kur i arrestohet djali dhe burri? Kënaqen me jetën e luksit dhe më pas vuajnë dhimbjen e humbjes së fëmijës së tyre. Për fat të keq, askush nuk diskuton se çfarë ndodh me ata djem të rinj që përfundojnë në duart e krimit. Askush nuk flet për ato vajza që bëhen pjesë e krimit. Ajo që komunikohet dhe ajo që flet është jeta e luksit që këta jetojnë. Shohin me makina të bukura, shohin me të veshur me marka shumë të kushtueshme dhe kjo është ajo që bën zili. Sepse ajo që bërtet te ky vendi jon, Landi, nuk është më e mira, por është e keqja. E keqja në kuptimin e luksit dhe ne i quajmë sa të zot janë këta. Pra, kjo është arsyeja pse unë po them që për fat të keq shoqëria shqiptare ka shkuar pak nga pak drejt kriminalizimit dhe janë të pak njerëzit që bërtasin. Më lejo të them edhe një shembull, më ka rastisur të shkoj në Riga, që është kryeqyteti i Lituanisë. Lituanisë. Po. Diku nga vitet, të themi pas viteve 2000, edhe aty nisi, si të thuash, kontrolli i qytetit, qoftë sepse është dhe përplasje që kanë edhe me ish Bashkimin Sovjetik apo dhe me Rusinë për injektimin apo infiltrimin apo ardhjen qoftë të grupeve kriminale po të ashtuquajturave oligarkë. Dhe qyteti u ngrit në protesta masive. Sot Riga ka shpëtuar dhe është kthyer në një nga qendrat më të, të themi, të paktën në dijeninë time, në një nga kryeqytetet ku gëlon teknologjia, gëlon zhvillimi ekonomik. Por ajo shoqëri, ata banorë aty i thanë stop krimit, i thanë stop korrupsionit. Tu kush i thotë Lindit? Ky është problemi me Shqipërinë. Do të thonë me këtë që thua ti, janë më pak ata që e e përjashtojnë këtë lloj mënyrë jetese. Ndërsa këta janë më shumë. Në qoftë se do ta thoshim përqindje, në shoqëria jonë, sa përqindje është e inkriminuar Lindita? E jo, këtu nuk, këtu, këtu... Do studime të thelluara. Këtu duhet studime të thelluara. Dhe për fat të keq, në qoftë se do ta vazhdojmë analizën tonë të, të, të diskutimit, ne kemi për shembull, kemi institut, kemi institucionin e studimeve të statistikave. Po të hapim, se neve si gazetar na lind puna t'i shohim. Çfarë çfarë statistikash gjejmë aty? Janë statistika thuajse të palexueshme, në kuptimin o do shohim arritjet e qeverisë, kushdo qoftë qeveria në pushtet, po. por jo të dhënat të cilat janë të përpunueshme. Nga krahu tjetër, ne kemi qytet, ky vendi jonë ka dhe ka dhe universitete, psikolo, ku ka universitete të psikologjisë, të studimeve sociale. Ke parë ndonjë raport ti? Kemi e fakultet ekonomie. Ke parë nga këto universitete të vijë një raport mbi të cilën të paktën të hidhet diskutimi mbi paranë e kriminuar që injektohet në ekonominë shqiptare. Të vetme studime të cilat ne si gazetarë jemi të detyruar t'i shohim janë ato internacionale. Janë ato internacionale. Kur thotë dhe vendosin Shqipërinë në vendin kryesor të Ballkanit të injektimit të, të parave okay. të pista. Vim te operacioni Ura. Në një intervistë që unë i kam marrë Pier Luigi Vinjës shumë vite më parë, kryeprokurorit të antimafias italiane, pasuesit të Giovanni Falcones, më tha një shprehje që nuk e kam harruar dhe më më ndjek gjithmonë në në analiza që bëj herë pas here rrethanave të ndryshme të krimit të organizuar. Në qoftë se kapen 1 kilogram drogë, mendoj që kanë kaluar 5. Pyetja ime, Linda, Kemi 52 urdhër arreste, mes tyre 40 shqiptarë dhe 12 italianë. Ë, dhe kjo u quajt organizata më e madhe që është zbuluar ndonjëherë. Kaq ky është sa organizata të tjera kemi pa u zbuluar. Kjo është pyetja. Uh, unë do prapë do të thoja, ok, kjo është një, një, një operacion që duhet mbështetur edhe duhet të thënë, do duhet të thënë gjithë fjalët e mira. Sepse në fund fundit kemi aktualisht kemi një, një të themi, institucionet ligjzbatuese po kryen detyrën e tyre. Domethënë ju e vlerësoni këtë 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 që bëri. Çdo çdo veprim. SPAK, antimafia italiane dhe policia, sigurisht. Çdo veprim që bëjnë organet ligjzbatuese duhen respektuar, duhet lënë kohën e tyre dhe për të për se kohë për të gjykuar ka më pas. Çështja është aktualisht të themi fjalët e mira. Çështja që në gjykimin tim duhet vlerësuar është po? se si do procedohet. Se si, si do vijojë? Sigurisht, se ky është po problemi. Sepse të lëshosh urdhër arrestet është diçka tjetër, është një gjë. Të provosh elementet e tyre penal, të provosh aktivitetin kriminal të grupeve... Do të thua gjykata. Sigurisht, por para se të shkojmë te gjykata, duhet të sërish ta ngremë pikëpyetjen tek prokuroria. Prokuroria sa do jetë në gjendje për të provuar aktivitetin e tyre kriminal. Sepse në zhargonin tonë, Landi kam përshtypjen bëhet sërish ne bëjmë gabime. Kur del një, kur del një vendim gjykate, ne ose media apo dhe publiku merr dhe gjykon dhe vlerëson gjykatën. Ndoshta edhe me faktin sepse është ai gjyqtari aty që lëshon firmën fund fare për të thënë për të lëruar apo për të për të rrëzuar një kërkesë të prokurorisë. Rrallë herë hidhet diskutimi për të thënë sa prokurori ka bërë punën e tyre. Mua më rezulton me dhjetra raste, me operacione po kaq të suksesshme që ne i deklarojmë sot, kur shkojnë në gjykatë, kanë firmuar çështjet. Kanë përfunduar njerëzit të cilët janë jo vetëm lirohen, por para, para drejtësisë provat sigurohen vetëm për zinxhirin e ulët të, të, të sistemit të korruptimit apo të grupit kriminal. Jo kokat. Jo kokat. Dhe unë këtu, në qoftë se do ta vazhdojmë historinë, po, po, jam me dhjetra raste me të cilën ne mund t'i përmendim. Mund të përmendësh disa? Okej, e mban mend historinë e operacioneve të suksesshme të call centerit. Po. Dhe aty kanë qenë, mos gaboj, janë lëshuar 120 masa arresti. Po. Call centerat në Shqipëri gëluan në vitet 19-2023. Dhe parat që gjeneroheshin nga call centerat, Landi, janë shumë më të mëdhaja se sa trafiku i lëndëve narkotike. Më të mëdhaja? Absolutisht shumë më të mëdhaja. Wow. Dhe Ç'ndodhi? Dhe çfarë ndodhi? E kam ndjekur këtë procesin, jo vetëm për faktin sepse me OCCRP, Organized for Crime and Corruption Project, Tani, ne patëm unë dua të them, jo, dua të them diçka dhe të saktësoj se unë të prezantova si gazetare, po ti je drejtuese dhe e portalit shteg.org, i cili është një portal shumë i rëndësishëm dhe nuk ka thjesht lajme, po mua më pëlqen për natyrën investigative të çështjeve dhe kjo është një hap para e shumë e shumë portaleve dhe mediave në Shqipëri. Në fakt, Shtegu krijua pikërisht për këtë arsye. Për t'i dhënë, për të publikuar, për të pasur një dritare, për të pasur një shteg, jo vetëm Linda, po çdo gazet. Më kush e vuri emrin? Linda. Linda. Ah, do të linda.org. Po, në fakt jo, është shteg.org. Është shteg.org me idenë që çdo gazetar, çdo kush, edhe unë i bëj thirrje se ajo që më vjen çudi, Landi, me shoqërinë shqiptare dhe kjo e krahasuar qoftë me shoqërinë europiane apo me shoqërinë ballkanase. OCCRP, që është rrjeti për raportimin e krimit të organizuar dhe korrupsionit, ka pasur shumë herë leaks materialet, që rrjedhin materiale dhe i besojnë gazetarëve. Dhe për rastin e call centerave, ne kishim mundësi të siguronim në vetë të parë informacion eksakt se çfarë ndodhte në këto. Dhe në fund si përfundoi, Linda? Si përfundoi në burg, aktualisht janë arrestuar vetëm tre persona. Do të thënë nga 120 janë vetëm tre persona. Tre persona. A, po, po flasim për po flasim për qendrën Milton Group. Po flasim për qendrën që në Shqipëri kishte drejtues politik kryesor dhe nuk ishte një drejtues i çfarëdoshëm. Ishte këshilltari i Ministrisë së Mbrojtjes dhe një person i cili në të shkuarën e vet kishte aktivitet me drejtues ose me familjar të numrit një të shtetit shqiptar. Kush është ky? Zotëria quhet Haman Josifi. Haman Josifi që është në kërkim. Dhe është në kërkim. Dhe kush ka përfunduar në burg, Landi? Është një grua e cila pret, ka masën e arrestit në shtëpi, po pret një vendim të formës së prerë, dhe bashkëshorti i saj dhe dy persona të tjerë që ishin në nivelin teknik. Do me thënë, ata ishin personat që u vendosën për Milton Grupin, unë kam pasur mundësi, Landi, të futem dhe aty. Dhe në qoftë se kjo shoqëria shqiptare ne kemi përjetuar, të themi, kemi përjetuar 97-ën, kemi përjetuar skemat piramidale. Në qoftë se unë do të konsideroja një skemë e dytë piramidale për shoqërinë shqiptare, kanë qenë call centrat, Landi. Sepse jam përballur me të rinj që gënjenin, e dinin shumë mirë që po mashtronin. Po sa lek po gushin? Atëre, ishte në skema, Landi. Niveli i parë funksiononte me vetëm duke që quaj ai ata ushtarët e parë që vetëm bënin telefonatat, ata kishin një pagesë që shkonte në 1000 euro. Ktu ishte inkriminimi i kësaj shoqërie sonë që vazhdonte dhe po flasim për një brez të ri. Kush ishte në gjendje të krijonte depozita të mëdhaja, që mund t'i vidhte qytetarëve të huaj, mbi të themi, ka njerëz që kanë humbur miliona euro. Këta shpërbleheshin. Ti, Landi, ti e dish, unë e di shumë mirë që ti njeh historinë, lexo librat, por edhe je një sy i vëmendshëm ndaj filmit. Të kujtohet filmi Gebsi i madh? Po, patjetër. Festat e mëdhaja apo Wolf of Street? Po. Në këto call centra kjo ishte teknologjia, ose kjo ishte narrativa, kjo ishte mënyra e joshjes. Nëse ti vjet, nëse ti bën para më shumë, unë të marrë dhe të shpërblej. Festat e çmendura bëheshin aty. Dhe sot kush është dënuar? Po të them, është një vajzë dhe një burrë, të dy, që punë të tyre, dhe unë kam folur dhe me ekspert, dhe më thënë, ekspert ose njerëz të shkolluar mirë që njohin teknologjinë. Dhe ata janë një mendje e bukur. Thjesht Beautiful Mind. Po. Si John Nash. Thjesht gjentën një mundësi, por nuk ishin këta fajtorët kryesor. Pra, për ta rikthyer tek tema, vërtet është një operacion i suksesshëm. Tani do ne për ta bërë këtë kthimin çik më ndryshe, ne do kemi një publicitet, domethënë është një reklamë për institucionin monetar MoneyGram Invest që mbështet emisionin Dekalog këtu në Dritare TV dhe kthehemi sërish. Një falënderim për institucionin monetar MoneyGram Invest që mbështet emisionin Dekalog këtu në Dritare TV me sloganin e njohur transfero shpejt, gjithmonë më shpejt kudo dhe kurdo. Ak Invest, institucioni i pagesave për shërbimin MoneyGram, risjell shorteun për klientët e tij. Klient të dashur, çdo tërheqje apo dërgesë që do të kryeni nga data 14 prill deri më 14 korrik, pra nga 14 prilli deri më 14 korrik, me shërbimin MoneyGram në çdo zyrë dhe agjent Ak Invest do t'ju mundsoj të bëheni automatikisht pjesëmarrës në shorteun që do të zhvillohet në E Diela Shqiptare në televizionin Klan më datën 20 korrik 2025. Pra, në E Diela Shqiptare në televizionin Klan më 20 korrik 2025. Sa më shumë transferta me MoneyGram, aq më shumë jeni pjesë në shorte. Për çdo një transfert ju do të kualifikoheni me njerëz si pjesëmarrës në shorteun, nga i cili do të ketë 6 fitues me një çmim 50.000 lekë të rinj, pra 6 fitues me një çmim 50.000 lekë të rinj. Sapo të kryeni transfertën e tretë ju kualifikoheni dhe si pjesëmarrës në shorteun nga i cili do të ketë 7 fitues me një çmim 100.000 lekë të rinj, pra 7 fitues me një çmim 100.000 lekë të rinj. Përdorni pra MoneyGram dhe fitoni. Faleminderit edhe një herë MoneyGram Ak Invest, institucionit monetar që mbështet emisionin Dekalog këtu në Dritare TV. Faleminderit, edhe një herë faleminderit MoneyGram Ak Invest. Linda, tani vim te dosja e operacionit Ura. 52 urdhër arreste, në fakt për shoqërinë shqiptare duket një numër i madh, po ju e hodhët poshtë me 120 atë të call centerave, kjo është vlerësohet për nga numri flas. Është Po, ke pasur dhe operacione të tjera, pra të lutem Po? që ua solla në vëmendje, është numri nuk ka rëndësi. Nuk ka rëndësi. Në gjykimin tim. Megjithatë, kur e dëgjon kështu 52 urdhër arreste, nuk është pak, ha? Sigurisht, por ama Po nuk është ky numri më i lartë. Jo, po ti ke pasur ke dhe dosjet kriminale të operacionit, se kanë dhe emra të themi interesant. Dosjet në të cilën vun në qendër të sulmit, të themi, grupet kriminale në Elbasan. Po ashtu dhe grupet kriminale në Sa kishin ato numër? Unë e di që ti pëlqen statistikat, po unë vetëm në statistika si jam e mirë, kështu që Jo, flas ishin më shumë se 52. Duhet them, qoftë edhe nga pesha, një numër i konsiderueshëm. Vim te operacioni Ura. Po. Tani, çfarë përfaqësonin këta emra, këta 52 emra? Janë profile të larta të krimit apo mos nga ajo që ju thatë pak më lart, fillon kështu me bujë dhe përfundojnë pasaj te një vajzë te burri saj në arrest shtëpie? Sigurisht, më thënë, më hajë sa unë kam mundur të lexoj Po? dosjen, po kemi parasysh që gjithmonë këta janë persona të dyshuar, që dyshohet sipas Mirë, prokuroria, kur merr prokuroria SPAK-u tani, kur është Sigurisht, po në fund fundit ne si gazetar duhet të themi edhe faktin që janë personat e dyshuar dhe është gjykata ajo të qenë korrekt, për të qenë korrekt. Ky është statusi i tyre. Ky është statusi i tyre. Sigurisht që ndër vitesh, për shembull, është folur familja Troplinit, që kanë qenë personazhe ose biznesmen, në dijenin time ata kanë edhe biznese përtej Shqipërisë, Po, që janë po ta riformuloj pyetjen. A mund të thuash me emra? Domethënë, nuk e di nëse mund të thuash me emra, cilat janë personazhet e dosjes? Atëherë, personazhet e dosjes që për të cilën qoftë institucionet ligjzbatuese italiane, por edhe Shqipëria, ta vendosin në qendër familjen Troplini. Po. Dhe sipas dosjes, personi kryesor i cili ka arritur të menaxhoj, të themi, të tërë strukturën e trafikimit të lëndëve narkotike, nga sigurimi nga vendet e Amerikës Latine drejt Europës, është të themi Çoba. Një personazh që asnjëherë nuk ishte i njohur në të themi për organet ligjzbatuese, për policinë apo për prokurin. Pra kishte një profil të pastër në të tërë drejtimin e tij. Në dosje thuhet që ky person kishte arritur nga Durrësi të krijonte dy grupe paralele, një në Durrës dhe një në jugun e Italisë, sepse duheshin shpërndar. Po sigurisht aty kishin dhe persona dhe shtetas italian në të cilët merret. Pra, përveç familjes të themi Troplini dhe zotit Çoba, se duhet i themi që akuzohet, janë një sër Njerëzish të cilët punojnë për llogari të tyre. Dëshmitarët e drejtësisë kanë thënë që strukturat që punonin apo personazhet që punonin në lidhje me ta kishin dhe një pagesë që shkonte deri në 1000 euro. Pra vetëm për të qenë në nën linjën apo për të punuar me këtë grup kriminal. Do kishin pagesë Kishin pagesë fikse. Mujore. Mujore. Sipas gjithmonë sipas dosjes dosjes së së policisë. Po kështu, të njëjtën gjë kishte vazhdonte edhe dhe në Itali. Por ajo me të cilën unë në dijeninë time sa unë kam lexuar dhe sa unë kam kam vepruar. Të thuash që është një nga grupet më të rrezikshme, nuk mundem ta them dot. Nuk mund të them. Për shkakun sepse ë e tërë profili i organizatave shqiptare të cilët kanë arritur të dominojnë qoftë në Amerikën Latine, por qoftë edhe në Europë, kanë po të njëjtin profil, pra janë të ngjashëm. Ne nuk mund të themi që këta e vetëm ky grupi i, i që drejtohej nga Çobo ishte më i rrezikshmi. Të tëra grupet shqiptare që veprojnë karakterizohen nga dhuna karakterizohen nga fakti nga fakti që Lidhjet mes tyre janë shumë të forta për shkakun jo të një strukture dhe një fakti që është dikush që drejton dhe pjesa tjetër e grupit i ndiqet, por lidhja bëhet e fortë për dy elementë kryesorë. Një, për shkak të lidhjeve klanore, të themi, qoftë farefisnore, por qoftë edhe edhe lokale, dhe e dyta nga frika e revanshit. Pra, kjo ka bërë që grupet shqiptare të kenë ekspansion, të themi, apo të të arrijnë të, të, të kenë të, të zotërojnë zona të caktuara në vendet e Bashkimit Evropian. Por megjithatë, ë e krahasuar kriminalitetin shqiptar me grupet e tjera të rajonit. Po? ë mendoj se janë shumë më të dhunshme grupet e rajonit. Për shembull, po të flasim. Se sa shqiptarë? Po. Po të janë më të dhunshëm. Po, po të flasim për po po ju them aq sa unë kam lexuar, mund të gabohem. Po po të flasim. Që kanë më të urtë çunat. Uh, jo, shqiptarët kanë vetëm një problem Land dhe një uh, me sa unë kam lexuar në tipologjinë e, e grupeve kriminale, shqiptarët ju pëlqen të duken. Pra, këtë sjellje, këtë arrogancën. Dhe kjo dukja lidhet te luksi? Te jeta e po, luksit? Këtë, këtë arrogancën që e shfaqim përditë, bëjmë xhiro në bllok, bëjmë xhiro ku duash ti. Domethënë një Range Rover. Po, të përplas. Celular, domethënë, i tipit fundit. Fundit. Po themi këto bizhuteri. Bizhuteri me këto. Në... Arrogancën, arrogancën e krimit. Siç bërtet, siç është arrogante politika, Po kaq arrogante është dhe krimi shqiptar. Dhe duke thënë që krimi shqiptar këtë arrogancën e merr nga politika? Apo jo, politika e merr nga krimi? Jo, po themi që kështu jemi ne shqiptarët. Dhe krimi shqiptar po të shofësh në vendet e Europës dhe aty bërtet. Dhe aty. Ndoshta ndonjë e ka menduar, domethënë se bëj krahasimin e grupeve kriminale të themi në që janë në Mal të Zi, që janë në, në Serbi, që janë në, në pjesë të Kroacisë. Realisht kanë struktura shumë shumë më të forta, kanë përfitime shumë shumë më të mëdha. Por janë tipike mafioze. Por profilet e këtyre personazheve po? janë është profili shumë i ulët, nuk bien në sy. Ndërkohë që shqiptarët kanë rënë në sy. Domethënë, mua më ndoshta lexuesit ose shikuesit tuaj do t'i dukem njeriu më naiv.